Ndërkohë, zyra e presidentes së Kosovës ka reaguar ndaj vizitës së kreut të shtetit serb në Moskë, pavarësisht thirrjeve kundërshtuese europiane, duke thënë se Aleksandar Vučić konfirmon jo vetëm afërsinë ideologjike të tij me një regjim autokratik si ai Putin, por edhe orientimin e Serbisë kundër vlerave dhe parimeve euroatlantike. Presidenti serb ka udhëtuar sot në Moskë përmes Baku Azerbajxhan, pasi Lituania ka mbyllur kufin ajror për shkak të luftës në Ukrainë për të qenë pjesë e paradës së fitores më 9 maj. Këshilltari i presidentes, Vjosa Osmani Bekim Kupina, tha për mediat e Kosovës se vizita e Vučić në Moskë është treguesi qartë se kreu i shtetit serb do të vazhdojmë me veprime destabilizuese kundër rajonit tonë me bekimin e Kremlinit. Vizita e ish-ministrit të Miloševićit, Vučić, në Moskë konfirmoi jo vetëm afërsinë ideologjike të tij me një regjim autokratik e agresor si ai Putin, por edhe orientimin e Serbisë kundër vlerave dhe parimeve euroatlantike. Po ashtu është tregues se Vučić do të vazhdojë veprime destabilizuese kundër rajonit tonë me bekimin e Moskës, ka thënë